me formacionet zyrtare deri se skuadrat prezantohen. Shkojmë fillimisht me Niko Shirin në port, Stivi Frashëri, më pas në mbrojtje Arber Potoku, Astrid Taçi në port, si gjithnjë Faton Maloku, më pas në mbrojtje Elir Blakçori, Ardian Zuculi, Ardian Limani dhe përparim Islami në qendër të mesfushës. Tani vren Almera Izerajn, arkimi është drejt zonës. Ne kthemi rrezikshëm tani Almir Kryeziu. Rasti më rrezikshëm deri më tani. Shohim edhe një herë në gjendje të ngatërcuar me një lëvizje akrobatike në Amani, topi për Bavdiu, goditja e tij. Pu, çfarë goditje e fortë. Vjen tani sinjalizimi nga Nuza, niset përpara Korenica. Goditja e tij direkte. U! Do ta shohim, ja, shohim edhe një herë. Topi është pikërisht vetë Kryeziu. Goditja e Kryeziut. Goditje sot. Ravas në zonë Almir, Kryeziu e dërgon këtë goditje të së lëndimeve edhe një futbolist. Ja tani një kombinim fantastik këtu, Blend Baftiu në fund nuk arrin që të realizoj. Pasim fantastik, Ermal Krasniqi e liron për Korenicën, pasim e dyfisht, Krasniqi. Insiston Ermal Krasniqi dhe përton në zonë në 16 metrëshit, Krasniqi dhe për sëri është autogol. Gjithë këj insistim Ermal Krasniqit në duel fillimisht në përparim Islamin, i cili nuk arriti të mbyllet nga dueli pas goditja dhe Ilir Blakçori e dërgon topin në rrjetën e skuadrës së vet. Au, çfarë gabimi tani nga portieri Maloku, mundësi e ardhur për skuadrën e Ballkanit, goditja dhe dyfishohet e përsia në stadiumin e Suarekës. Nazmi Gripshi për Malokun. Sa insistues Gripshi. Që në fund arrin të amposh për tjerin pas një të falur në një farforme. Dhe drejtim Islami. Kryeziu për përparim Islamin. Arkimi drejt zonës Simonovski, që ka preta një këtu Stivi Frashëri. E lansuar sa bukur i lirë Blakçori. Reagon në fazën defanzive për ballë Baftiut. Kryeziu në anën tjetër. Kryeziu, goditja ti në perfekcion, goli i Kryeziu, të gjithë tyre në kreju vetë për të angushtuar diferencën në këtë ndeshje. Ballkani me dritën dhe në fund shenjë njerë realizimin e ti dhe për tonë në përmes mbrojtjes së Ballkanit për të realizuar golin e parë për skuadrën e dritës. Krasniqi, Cuculi, Blakçori tani përfiton nga kjo situatë. Nizet për para Blakçori, goditja ti, Bret Frashëri, nuk arin godas Ajzera, i mundësia tjetër. Ka mundur këtu, letë që të barazoj skuadra e dritës. Për parim Islami, mundësia për harkeme, bën një gjithë të tilë, drejt Ahirit dhe këtu barazohet sfida. Deri në fund dhe arrin golin e barazimit. Harkimi fenomenal nga përparim Islami. Dhe kjo goditje e la pa përgjigje për tjerën Stivi Frashëri. Goditja nga këndi. Harkimi në zonë, goditja me kokë. Pret Maloku. Harkimi drejt zonës. Qëfa rasti këtu për Teofilus. Wow, qka ka humbur tani skuadra e Ballkanit. Mirë Sinani, ardhit Tahirit, Korenica. Insiston Korenica. Top shumë i mirë për Ermal Krasniqi, rreziku tjetër, tani goli i fitores mund të vi këtu dhe nuk huq Ermal Krasniqi nga kjo pozitë. 3-2 në këtë triler. Kjo që përrojnë gjithka është e regullë. Si Cuculi kombajti në loj Krasniqin. Ja, shohim në njerë qëfar realizimi për sëri Limani. Kaq të gjyshtari Genc Nuza. Edhe një hap drejt titullit Ilir Daja dhe skuadra e tij e Ballkanit.